është një shkencë e cila merret me studimin e personave me nevoja ndryshe, merret me edukimin, me aftësimin edhe arsimimin e tyre. Ndërsa kuadri edukimit special quhet edukator special, që merret me zbatimin e rehabilitimit të tyre. Detyra e drejtimit të edukimit special është një detyrë specifike humane, veçanërisht e rëndësishme dhe gjithashtu me një këmbgulësi afatgjate. Oftalmologu i takon kategorisë së mjekve, të cilët janë të specializuar për sy. Ata merren me të gjitha aspektet e kujdesit të syrit, duke e përfshirë trajtimin, kirurgjin dhe përshkrimin e dioptrisë për sy. Kur mendojmë për inteligjencën artificiale, kujtojmë zhvillimin masiv të teknologjisë që ka ndodhur në këtë shekull. Inteligjenca artificiale është një lloj demonstrimi i inteligjencës natyrale, sikurse te kafshëve dhe të njerëzit e demonstruar nga makineritë. Fusha e cila studion inteligjencën artificiale quhet studimi i agjentëve inteligjent. Makinerive iu jepet aftësia menduese e njerëzit që ndërlidhet me inteligjencën e njerëzit si mësimi, zgjidhja e problemeve e kështu me radhë.